2 persona humbën jetën në Itali, ndërsa temperaturat vazhdojnë të rriten ndjeshëm mes një vale të nxehtë intensive në të gjithë Europën. Në Bologna, një 47 vjeçar humbi jetën si pasojë e temperaturave të larta në një kantier ndërtimi, raportojnë mediat italiane. 21 qytete italiane janë nënshtruar alarmit më të lartë për nxehtësi dhe 13 rajone, përfshirë Lombardinë dhe Emilian, ku qytetarët janë këshilluar të mos dalin jashtë gjatë periudhave më të nxehta të ditës. Në Lombardi, puna jashtë është ndaluar nga ora 12:30 deri në orën 16 në ditët e nxehta. Temperaturat në Greqi janë afruar 40 gradë Celsius për disa ditë dhe zjarret kanë goditur disa qytete bregdetare pranë kryeqytetit të vendit Athinë, duke detyruar njerëzit të evakuohen. Disa pjesë të Spanjës dhe Portugalisë regjistruan temperaturat e tyre më të larta të qershorit. Agjencia Meteorologjike AEMET e Spanjës tha se disa qytete në të gjithë gadishullin iberik kishin kaluar 43 gradë Celsius, por një ulje e temperaturave mund të vinte nga e-etja. Në Francë, shumë qytete përjetuan të hënën ditën më të nxehtë të regjistruar ndonjëherë për qershorin, por parashikuesit e motit kanë thënë se vala e nxehtësisë pritet të arrijë kulmin këtë të martë. Për herë të parë në 5 vjet, Parisi ka aktivizuar një alarm të kuq së bashku me 15 rajone të tjera franceze. Edhe Britania e Madhe po përballet me temperatura ekstremisht të larta. Në Gjermani, Shërbimi Meteorologjik i vendit paralajmëroi se temperaturat mund të arrijnë pothuajse 38 gradë Celsius të martën dhe të mërkurën, temperatura potencialisht rekord për vendin.